Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Shduk nervin shiatik vetëm me një luk nga kjo, ja receta. Trupi i një ka shumë nerva dhe më e gjati është nervi shiatik. Ky nerv shkon deri në pjesë të neposhme të këmbëve dhe është përgjegjës për shumë lëvizit të më dha dhe të vogla. Ky nervë është i rëndësishëm për lëvizjen, prandaj është i rëndësishme që ta mbajmë të shëndetshme dhe fleksibel gjatë gjitë kohës. Me gjitha të, ky nervë mund të bëhet me të i rituar të shkaktoj shumë dhimbje. Inflamacioni zakonisht pasohet nga një djesti djegje, djesti shpimi në shpinë dhe në këmpë dhe dhimbje intensive qfar mje këtë zakonisht për të trajtuar dhimbjen, japin pilula dhe ndonjëherë edhe kirurgji. Por, ju duhet të dini se dhimbjet e nervit shiatik mund të trajtohen natyrshëm me disa mjete të cilat nuk shkaktojnë as një efekt ansor. Mënyra më e mirë për të ndihmuar është që të largoni dhimbjen e shpinës dhe në këmpë. Mjekimi anti shiatik që po prezentojmë sot është shumë i lehtë për të përgatitur dhe gjithashtu jep rezultate me të vërtetë të mira. Përbërësi kryesor që duhet të përdorni janë qumshti dhe hudhra. Këto kanë veti antiinflamatore dhe do t'ju ndihmojnë të hiqni qafe dhimbjen në shpinë dhe në këmbë. Përbërësit, një filxhan qumësht oriz ose qumësht bajame, pestel pi hudhër dhe mjalt. Përgatitja, së pari pastroni hudhra dhe vendosteni në blender për të marrë një pure, pastaj shtoni qumshtin dhe mjaltin dhe përzdjeni gjithë së bashku. Ndajni përzdjeri në dy pjesë dhe i konsumoni ato dy herë gjatë ditës. Kjo përzdjeri ka shumë vitamina dhe minerale, si vitamina A, B1, B2, B6 dhe C dhe gjithashtu, magnez, kalcium, zinc, selen, bakër, proteina, flavonoide dhe antioksidan dhe shumë enzimat të tjera. Përveç se do t'ju ndihmoj me dhimbjen e nervit shiatik, a i gjithashtu do të forcoj sistemin imunitar dhe do t'ju ndihmoj me ftohje dhe me gripin mazmën, mëlqin dhe kolitin. Përbërja do të pastroj arterit nga kolesteroli dhe do të ndaloj problemet kardiovaskulare. Përdore një në recetën në regullisht dhe rezultate do të jenë të dukshme në shumë pak ko. Provojni këtë recetë dhe kur më nuk do të vuani nga dhimbja e shpinës dhe nervi shiatikë. Ne kemi vendosur t'ju paracesim një recet dhe ju kur nuk do të vuani nga dhimbja nervit shiatik. Receta për dhimbje në shpinës, për bërësi që do t'ju duhen janë 200 ml qumësht, 4 thelpi hudhër, metoda e përgatitjes, së pari në një enë filoni të shtypni të gjitha thelpin të hudhërës, Shtoni një e në vakët, lëre për disa minuta dhere sa të filloj të vloj. Mere këtë i laq një herë në dit, kjo do t'ju ndihmoj të kontroloni dhimbjen tuaj dhe gjithashtu ëntjen e nervit shiatik, pas do t'ju ndihmoj anti-inflamatori hudra. Shtoni pak mjalt në këtë i për arom dhe gjithashtu do të neutralizoni shien e hudrave. Nëse e merë një regullisht ju kur nuk do të vuani nga nervi shiatik ose nga dhimbja e shpinës, këto janë disa nga simptomat më të zakonshme të nervit shiatik. Dhimbje e vazhdueshme në një faqë ose në këmbë, dhimbja në dihet rralë në të dyja anët, dhimbja përkisohet kur uleni, do bësim pyrë ose vështirësi në lëvizde të këmbës, dhimbje të vazhdueshme të një natyre. Dhimbje e cila ndjehet si shpi me thikë dhe që mund t'ju a bëjt të vështirë, që ndrimin dhe ecjen. Dhimbje që zakonisht fillon e dhe të jetë, shumë e butë dhe gradualisht të rritet. Rekomandime Kombinojni këtë recet me një sër ushtrimesh për të eliminuar dhimbjen nga nervi shiatik, vetëm 60 sekonda në ditë do të jetë mjaftueshme dhe dhimbja e shpinës dhe e nervit shiatik do të shduket. Dhimbja e nervit shiatik vinë në trajtët e një agonie të vërtet, problemet me nervin shiatik zakonisht e kanë piknisjen, si her një diskale e cila shkakton komprensim dhe inflamacion të shpinës, shpesh lëndimet si pasoj e ngritjes të peshave të rënda, nëzisi në dhimbjen e nervit shiatikë. Si pas të dhënave, faktor të tjere rezdiku janë, mbi pesha, ndryshimet në shtyllën kurizore, jeta pasive dhe qëndrimi ullur për shumë ko. Nervi shiatik dhe dimbet kryesisht trajtohen me ndimën mjekësore, por krahës tyre, ekspertët rekomandojnë dhe disa kura naturale terapeutike. Trajtimet kunder dhimbjes së nervis shiatik trajtohen me medikamente kunder inflamacionit për që e muskujve. Qepa Qepa mund të mosket një arom të kënçme, por për bërstit e saj, luftojnë inflamacioni dhe zbusin i rritimin e shkaktuar të kënervi shiatik. Masajojnë i zonën me pjesën e brëndshme të gjysmës së qepës duke fërkuar me lëviz dhe rethore për 10 minuta. Këtë masaj duhet ta bëni dy her në dit. Gjetet e lakrës, si pas informacioneve vlera terapeutike të lakrës, janë funksionale dhe kundër simptomave të nervit shiatik. Ngrohni disa gjethe lakre dhe vendosën i ato. Në zonën e dimbjes, Bajni për 10 minuta dhe nëse është e nevojshme për sëriteni këto 2 her në dit. Vaj i gjengefilit Vaj esencial i gjengefilit lufton inflamacionin. Kur aplikohet në lukura i shkakton një ndjesin zekhtësie që e më poshtë të dhimbjen. Hitni pak vaj në pëllëmbën e dorës dhe masajon zonën që ju dhëmbë. Masajit duhet të zjas për 6 dhe 9 dhe 10 10 minuta. Këtë masaj duhet të bëni qdo ditë dheri sa dhimbja të largohet. Hudra Hudra përmjërson qarkullimin e gjaku dhe eliminon dhimbjen. Hani një thelpi hudrë esë në mëngjes dhe për se të bini për të fjetur. Gjithashtu ju mund të përdorni edhe kompresat të nzejta ose të ftohta. Përdorimi i kompresave të nxehta ose të ftohta ndihmon në lehtësimin e dhimbjeve. Trajtimi i nxehtësisë relakson muskujt e tensionuar që shtypin nervin shiatik. Vendosni një kompresë të nxehtë ose të ftohtë në zonën e prekur për 15 deri në 20 minuta. Bëjeni këtë çdo disa orë derisa të keni lehtësim. Mos përdo një fashat të ftohta nëse keni probleme të qarkullimit të gjakut. Speca djekës, këta përmbajnë një përbërës të aktiv të quajtur kapsaicin që punon si një qetësues naturori dhimbjeve. Blini në farmaci një krem mos të vaj që përmban kapsaicin. Fërkojni me të zonën e prekur deri 4 herë në ditë të paktëm për një javë. Kremi kapsajcin ose vaj mund të shkaktoj një ndjesti djegje fillimisht, mos të aplikoni atë në lëkur të qarë. Ushtrime fizike Aktiviteti fizik është i dobishëm për trajtimin e shiatikut. Një dit ose dy dit pas atësarimit të nervit shiatik, filloni një program të regut të stërvitjes për të forcuar muskujt e barku dhe shpinës. Konsultoni me mjekun tuaj për të zbatuar programin e dur të stërvitjes për rastin tuaj dhe para se të provoni këto receta të mjeksis alternative, ne ju sugërojnë gjithmon të këshilojni me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato, falemin deri që e patë video në tonë, shpërndaj këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj, falemin derit.